Që djela, po të jam në djela. Që, që të provoj edhe një trik që është hoxha interesant. Që, mund është me marrë një letër? A ti. Okej, kësherë maj men. Edhe që, për me bu ma të veçan, dhe kom markirin, po s'pëdu me i prish letrat. Po a di qka të bujna edhe ma të veçan. A mund është... Me pusë letrën? Pusë letrën? Jo, mo, se vish mërë podhe. Si podhe? Se podhëm në rrujë sa... Ishkom për ejre! Qërë, maj special ish aty. Edhe qërë, tu ishë sëmë me i ka? Stop. Okej, që te marëm, që te qëty. Edhe majën me në letrën tonë. Okej, këto letrë atjera s'ka letrë. Dhe kom e provu që trek paka shumë. Edhe qërë, ti trekoj, qërë, këto letrë atjera, këtë letrë atjera, bëshe? Këtë jenë ndryshme, po asë një orë nuk është ma e veçanë se letra jote. Këtër e shumë e ma qërë. A është... Në të këqyre, a është që kjo? Jo. Nuk është? Jo. Nuk është? Qërë, a më nëshme që i dorën është? Këtë i për dhe gjithë dhe. Jo, gjanë orë nuk është? Jo. Okej, qërë, maj e dhe tjetërën për mija, më nëshme që i tamanë me majtë sigur. Qërë, një letër thë që është të veçan një letër, apo? A dimë thë është të veçan? Se e kompërën. Se e kindo. Po. A ma qërë, a dimë... Po së mëroni me ditë se cëva është. A dimë pëse nuk mëri me ditë. Se nuk e ditë se qështë e ke pusë. E busë. Shto be? Në më gjeldhëm. Në më gjeldhëm. Gjeldhëm. U që ku delë të letër atë. Në më. Dhe që për me di sa ma mirë, a mund është? Aaaaaaah! Aaaaah, përfitej që japë. Shupa bljokë. Shupa bljokë isha u. Ja, pu. Në më që e në të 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 të